Partitë e vogla parlamentare të mbështetura edhe nga Partia Socialiste kanë propozuar në Parlament një nismë që parashikon një skemë të re të ndarjes së parave nga ana e buxhetit të shtetit. Për këtë vit janë parashikuar 190 milion lek për partitë politike. Sipas ligjit aktual, 10% e shumës ndahet ndërmjet partive që kanë marrë 1% të votave. Kjo lë jashtë parti si Partia Demokristiane, Partia Socialdemokrate, Partia Demokracia Sociale dhe Aleanca Kuq që kanë marrë 10.000 vota. Kuota e përfitimit është 17.000 vota. Këtë e përfiton vetëm fryma Re Demokratike ish-presidentit Bamir Topi. Në datë 30 dhjetor të vitit kaluar, në kuvendin e Shqipërisë është paraqitur zyrtarisht projekt ligji për një shtesë në ligjin për partitë politike të ndryshuar, ku deputetët nismëtar të këtij projekt ligji janë Nard Ndoka, Taulant Balla, Vangjel Dule, Petrit Vasili, Fatmir Mediu dhe Dashamir Tahiri. Amendimi I ligjit ul numrin e nevojshëm të votave që I duhet një parti të vogël për të marrë fonde nga buxheti I shtetit. Duke ju referuar ligjit aktual I cili parashikon një numër të nevojshëm votash prej 1% të totalit të votave, të vegjëlit kërkojnë uljen e pragut për të përfituar ndihmën ekonomike. Nisur nga totali votuesve prej 1.724.779 në zgjedhjet e fundit parlamentare të 23 qershorit 2013, 1% që tyre është rreth 17.000 vota. Të vegjëlit kërkojnë që ky prag prej 17.000 votash të zbres në 10.000 vota, në mënyrë që edhe këto parti të përfshihen në skemën e financimit nga buxheti I shtetit.